Loja në Big Brother vi për shënzehur shumë, por me sa duket produksioni ka vendosur që këtë javë është momenti i duhur për të shtuar edhe benzin zjarit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Po përflitet lart e poshtë se tre banor të rinj do t'i bashkojnë shtëpisë. Bëhet fjalë për Robert Berishën, Albria Dërgjonaj dhe Kesi Medinim. Çfarë do thot kjo? Banor të rinj, drama të reja, sherrë dhe miqësi të reja po ashtu. Gjithsesi për një konfirmim të kësaj na duhet të presim natën e primit për të kuptuar nëse këto tre emra do të bëhen apo jo vërtet pjesë. Kujtojmë që emri i vajzës së Sabianit, Kesi Medinim, çarkullon prej kohësh në rrjetet sociale si një nga banorët e këtij sezoni të ardhshëm. Thank you.